Ju dashuron 3 herë në jetë. Partnerë, përveç dashurisë në. Pse 3 herë në jetë? Po sepse si dim, dyta, më siç e shohim dhe vetë, është dashuria e parë që është dashuria e fëmijërisë. Pastaj është dashuria e dytë që është pothuajse e gabimeve. Ai pasioni mat. Pasioni mat, thoya, po. Po. Ai pasioni mat, pastaj e treta është dashuria që më që kalon te martesa dhe më tej. Po, të shumë pjekur. Kjo është po përste pasiu, faktikisht, sepse nuk është kaq e thjesht, kaq bazike. Shumicën e rasteve... Mund të dashurim dhe 4, mund të thuashti. Jo 3. E ka... Po, absolutisht, edhe 4 më ndodhi, por që ka raste që njeriu dashuron të njëjtin person në... të njëjtin karakter në personat të ndryshëm, që vjen si pasoje traumave psikologjike që ka kaluar në fëmijëri. Pra, i bie që të gjitha lidhjet njëra pas tjetrës që ata ka, që ky person ka krijuar me të tjerët janë të njëjta, kanë po të njëjta trajta, le të themi. Si e mendon? Domethënë, unë e quaj më shumë pjesën e unë nuk i besoj statistikave. Që t'jemi sinqert. Ti e do me prof. Gjithmonë domethënë edhe me eksperiencat personale që kam pas. Sa herë ke dashuruar në jetë? Tu a thënë seriozisht. Po jo, seriozisht, ne nuk luajmë. Ndodh deri tani dhe unë di shumë mirë që ta, si ta quaj fiksimin, ta ndaj me dashurin. Unë ka ndodh diku te 2 herë, 3 herë mos e bëj. Dashuria është si puna e artit, që çdo njeri ka konceptet e veta, secili kalon ato idet, hidhen ato konkluzione, domethënë derisa del te një përfundim.